Kjo javë ka nisur me një përshkallëzim të masave shtrënguese me qëllim për ndalimin e pandemisë së shkaktuar nga COVID-19. Abdullah Deliallisi, kryetari përkohshëm I shoqatës Durrësit, shprehet për Radiranet se në situatën e pazakontë që është krijuar, ashpërsimi I tyre është mos e drejtë, por njerëz gjykon se në këto kushte është e pamundur të përballohen nga institucionet nevoja të moshës së tretë, e cila duhet të qëndrojë izoluar në banesa. Ashpërsimi masave është plotësisht I drejtë, por që të realizohet kjo që pensionistët mos dalin nga shtëpia, ka shumë pensionistë që nuk kanë njerëz se kush t'i shërbejë. Atëherë kush do t'i shërbejë këtyre? Aty në të vërtet thot që do të bi bashkia, më duke të pa mundur të ja realizohet këto bashkia në kushtet aktuale. Zoti Deliallisi thot se gjatë kësaj periude, komunikimi me antarët të shoqatës Durrësi është realizuar në përmjet lidhjeve telefonike. Në të njëtën kohë, a I konfirmon se deri tani, asnjëri prej tyre nuk është prekur nga ky virus. Kontaktet I kemi majtë me telefon dhe në përgjësi me ato numra telefoni që ka mund dhe o thonë që mund t'jenë bi një mjesa, Në përgjithësi nga dursakët e vjetër, do të thonë pothuajse se s'ka fare të prekur me koronavirus. Ai bën mirë detja, nuk e di, por nuk ka. Apeli përfaqësuesit të shoqatës Durrësi I drejtohet institucionit të qeverisjes vendore për vëmendje të shtuar ndaj problematikave që po dominojnë gjatë kësaj periudhe. Pa harruar, të falenderoj edhe bluzat e bardha për përkushtimin e treguar në këtë situatë të pazakontë. Së pari desha të falenderoj gjithë personelin, stafin mjekësor, e cili është në vijën e parë të frontit. Po ashtu dhe policinë edhe bashkinë, policinë bashkiake këto që jenë ditë për ditë në kontakt me të smurët dhe me të infektuarit, kështu që I përshëndes dhe I falenderoj ato për sakrificën sublime që ato bëjnë. Gjithashtu kam një apel tjetër po për bashkinë, nësa për qytetarët ka kësoj masash, natyrisht duhet ketë edhe për anën tjetër, gjithë qytetarët dalin në mjes me qend për të kryer nevojat e veta. Dhe nuk ka asnjë mas parandaluese për pisligjet që ato bëjnë në për trotuarët e qytetit, ku këtu më vonë shkeli qytetarët. Dhe kjo është një mas që duhet merët pa tjetër të gjobite në të merët masat të tjera se që ato bëjnë, sepse kjo është një burim infekcioni. Po ashtu, si që kam theksuar dhe herën tjetër, në për kazanët e plerave nuk ka asnjë lloj disinfektimi. Edhe disinfektimi që bëhet në për rrugët e qytetit nuk bëhet trotuar. Qytetarët shkelin trotuar dhe këte që shkelin në fusin me vetën në shtëpi. Ndërsa për gjithë dursakët e mi, gjithë qytetarët, I përshëndes të zbatojnë gjithë rregullat, mos kenë frikë nga kjo punë, dhe duke zbatuar rregullat, do të jemi në rregull edhe me do ta kalojmë sa më lehtë infeksion që na ka rënë për pjesë tash ky vit për ta kaluar ne. Ndërkaq, referuar të dhënave zyrtare, numri të infektuarve me COVID-19 gjatë ditës së sotme në qytetin bregdetar ka kapur shifrën 26, ndërsa një person nga Durrësi ka ndërruar jetë.